edhe një ndjes se pati një ndërprerje. Jam përtheth për paketën e maleve dhe po mendoja që çfarë kanë me paketën e maleve ata që e kundërshtojnë, madje kërkojnë edhe anullimin e saj. Dhe nuk jam i vetëdijshëm se sa të informuar janë ata që malet i shohin nga qyteti, apo që këto ligjet, vendimet i kanë me dëgjuar për faktin që në një pjesë të territorit tonë, në disa zona të Shqipërisë, ka një problem me faktin që njerëzit nuk e kanë njohur ligjin e ndarjes tokës në fillim vitit 90, ligjin 7501, i cili nuk është pranuar për arsye se në vend se të pranohet ajo ndarje proporcionale sipas ligjit asaj kohe, është rënë dakord mes veti, mes banorëve, mes komuniteteve, që ndarja e tokës të bëhet në bazë të trashëgimisë dhe aty ku kanë qenë kufit e vjetër. Dhe në një pjesë të konsiderueshme të këtyre territorëve ka dakordsi, nuk ka konflikt. Pra, trashëgimtarët e kanë tokën. Por ka një problem. Duke mos e pas pranuar 7501, nuk e regjistrojnë dot tokën. Duke mos e regjistruar dot tokën, mund të ushtrojnë aktivitete në atë tokë, por nuk mund të kenë asnjë lloj të drejte nga të drejtat që jepen me ligj për ta zhvilluar tokën. Nuk kanë akses në financim, sepse nuk mund të marrin dot një kredi në bank, nuk mund të marrin dot një mbështetje nga institucionet publike, me grante, me subvencione, sepse nuk janë pronar me një titull pronësie. Pra, në letra nuk ekzistojnë. Në realitet janë atje. Dhe kështu nuk zhvillojnë dot një ekonomi të vogël bujqësore, elektorale, nuk bëjnë dot asgjë përveçse me të ardhurat e tyre. Dhe edhe atë në një situatë ilegaliteti, sepse nuk marrin dot leje ndërtimi. Këtë gjë e kemi hasur në mënyrë të vazhdueshme, kemi bërë shumë përpjekje gjatë viteve, sepse është një stres reale e një realiteti që është jashtë realitetit që mbulon ligji. Dhe jemi përpjekur të adresojmë me një ndërhyrje tjetër në të ashtu quajturin ligj të ri 2020, por edhe aty nuk ja kemi dalë që gjëja të shkojë në mënyrë të thjeshtë, të shpejtë, sepse ka shumë mekanizma që na kanë penguar ta bëjmë të gjë. Atëherë, këtu lind paketa e maleve. Janë pafund ata të cilët e kanë tani më të qartë që malet, që territoret e zonave rurale që janë larg qendrave të zhvillimit, janë një potencial jashtëzakonshëm për ekonominë familjare, qoftë dhe duke hapur derën e një shtëpie të braktisur pas një rindërtimi thjesht për të bërë një bujtinë.
Dhe për ta është mundësia që me paketën e maleve ta bëjnë realitet këtë gjë. Në të kundërt do duhet të rrinë në këtë gjendje në limbo, në pezu, midis një ligji që nuk e njohin, sepse ndërkohë pronën e kanë ndarë me zakon dhe nuk kanë konflikte. Një ligji 2020 që është i komplikuar sepse kërkon dakordësira nga më të ndërlikuarat të shumë njerëzve, dhe ata shumë njerëz është shumë e vështirë edhe të gjenden dhe të bëjnë bashkë, sepse nuk janë aty të gjithë, disa janë aty, disa janë në Europë, disa janë në Amerikë. Kështu që me këtë paket, secili që do të zhvilloj pronën e tij, pronën e trashëguar të tij. Pra këtu nuk jemi në kushtet kur po shiten malet. Se dhe kjo shitjes është një histori në vete, por nuk është për këtë shitje në kjo bisedë. Këtu jemi në kushtet kur malet po hapen për ata që në male kanë trashëguar një pronë. Okay? Këtu jemi në kushtet kur njerëz të cilët kanë një pemtore, të cilën e mirëmbajnë prej vitesh, dhe për të cilën kanë pamundësi që të kenë letrat pikërisht për arsyet që thash, mund të pajisen me një leje për të bërë një agropërpunim. Këtu jemi në kushtet kur mijëra emigrant kanë shprehur interes, sepse duan të investojnë, sepse kanë kuptuar që turizmi në Shqipëri është një histori ekonomike shumë domethënëse, që do të shkojë duke bërë gjithmonë më domethënëse për ata që do të investojnë si duhet dhe që do të investojnë në eksperiencë, në përvojë, në eksperiencën dhe në përvojën e Shqipërisë, që është më thellë se sa qyteti, se sa Bregdeti e kështu me radhë. Dhe paketa e maleve është një politik për njerëzit. Është një politik për të drejtën e pronës. Është një politik për të drejtën e zhvillimit të pronës. Është një politik që i shkon për shtatë. Të gjithë atyre që për shumë e shumë vite nuk kanë mundur dot ta kthejnë pronën e tyre në një aset financiar, ta kthejnë në një titull mbi cilin të shkojnë në një bank, ta kthejnë në një mundësi për të vendosur një kolateral dhe për të zhvilluar më tutje, e të tjerë, e tjerë, e tjerë. Tani, çfarë do me thënë të anullohet paketa e maleve? Do me thënë, shkurt dhe thjesht, që të gjithë këta njerëz, e gjithë kjo kategori njerëzish të mbeten në limbo, të mbeten pezu. Pse? Sepse disave, që thash malet i shojnë nga qyteti, se unë nuk kam parë në një komunitet nga këta që preken për shkak se nuk e kanë këtë paket, që çohet dhe thot kjo paketa po vjen, po na merr tokat, po na merr pronat, po na zhvesh nga dheu, e tjerë. Nuk janë ata që thonë këtë, ata mezi e presin. Dhe kjo është rezultati shumë bisedave, i shumë përpjekjeve. Nuk është diçka që lindi sa hapen mbyll syt. Ndërkohë që shitet në tregun e fjalëve si një tjetër akt tradhtie. Akt tradhtie nga unë. Unë tradhtar. Një temë tjetër kjo. Kështu që se shoh dhe komentet tu, është habi e madhe, thot një blerta këtu, një vend i kaq i mrekullueshëm, tham po na ban një Zvicër të vogël, flitet për paketa si lodër. E pra, blerta,
Zvicrën e vogël e ndihmon dhe kjo paketë. Se çfarë është Zvicra e madhja? Zvicra e madhe është një vend ku përveç shumë gjërave të tjera, në këtë aspekt për cilin ti referohesh, pra tek malet, ka turizëm. Dhe nuk ka turizëm thjesht të njerëzve që marrin një shkop në dorë dhe vetëm ecin. Po ka turizëm elitar të njerëzve që shkojnë atje dhe konsumojnë shumë para. Dhe prandaj fshatrat e Zvicrës janë aq të pasur. Edhe për këtë arsye. Dhe si bahet kjo Zvicra e vogël, sipas teje Blerta? Kjo Zvicra e vogël sipas meje, nuk e di sipas teje, bëhet pikërisht duke i dhënë mundësi njerëzve që janë në male që të investojnë në harmoni me natyrën dhe që të krijojnë mirëqenie pa qenë të detyruar t'i braktisin ato male për të shkuar dhe për të punuar për të tjerët në Londër apo në Athinë apo në Munich. Ose në Tiranë, apo në Shkodër, apo në Kukës, në qytet. Për t'i dhënë mundësinë shumë të rinjve që janë trashëgimtar të atyre pronave në male, që t'i kthehen maleve. Jo për nostalgji, as për t'u bërë murq, s'ka asgjë të keqe se kam fjalën aty, por për të bërë ekonomi, për të fituar më shumë se sa fitojnë qytet. Dhe kjo është e mundur, dhe këtë e tregon historia e atyre që po e bëjnë të gjë. Këtë e tregon historia e atyre tek cilët unë po shkoj sot, që jetojnë atje, në theth, që bëjnë sukses atje, që nga atje çojnë para për familjarë që i kanë në Itali. Kjo është Zvicra e vogël, Blerta, e cila kërkon kohën e vet, kërkon punën e vet, po për të cilën sot nuk mund të më thot dot njeri që është një propagandë, është një ëndër e paralizueshme, është diçka jashtë realitetit, sepse në ndërkohë copzat të Zvicrës vogël kanë filluar të lindin dhe të tregojnë se Zvicra e vogël do bahet, Blerta, në malet e Shqipërisë. Do bahet. Po ta them me dialektin e maleve. Do bahet se s'ban. Chestnut Hilli në një pikë të fundit të hartës në Tropoj. Aty ku, siç thuhet, ja urdhë. Emigrantët janë shtetas me drejta të njëjta, nuk e kuptoj arsyetimin e kësaj pakete. Po çfarë nuk kupton ti? Kjo është një paketë për emigrantët. Si nuk e kupton ti? Pikërisht se janë me të drejta të njëjta, por nuk kanë mundësi të gëzojnë të drejtën e pronës tyre, sepse nuk kanë letrat dhe ligji 7501 nuk u jep letrat. E kupton këtë? Pse nuk e ndiqni arsyetimin? Pse me shpejtësi vraponi të thoni fjalën e fundit të parën? Pse nuk i jepni vetes mundësinë të dëgjoni dhe pastaj të flisni? Nëse. Pra, duke u kthyer tek ajo që thash, Chestnut Hilli është në një zonë ku, siç thot ajo fjala, jo ha pula gur, po ha guri pulën. Dhe kujt do t'i shkon në ndërmend se mund të shkojë atje dhe të bëj biznes dhe të bëj sukses. E pra atje ka biznes, atje ka sukses. Pse? Pikërisht kështu si po them. Dhe në ndërkohë, kam edhe një mesazh tjetër për ata që më ndjekin dhe nuk janë këtu thjesht për të futur që të bëjnë sharrin e radhës. S'ka problem, sepse ato sharjet mua më bëhen vetëm shëndet dhe forcë, por janë problemi atyre që i bëjnë, sepse si hyn këtu ashtu dhe dalin,
hynë të pa informuar, dalin të pa informuar dhe vazhdojnë të keq informuar. Zgjedhja është edhe kjo. Por tjetra që do doja të përcjellja është pikërisht super programi kombëtar i quajtur Dyfisho ndërmarrjen sipërmarrjen tënde. Dyfisho sipërmarrjen tënde është një super program i cili i vjen në ndihmë të gjithë atyre që e kanë një ndërmarrje të vogël ose të mesme, jo të madhe, të vogël ose të mesme. Një ndërmarrje të vogël ose të mesme që duan të arrisin, që kanë ide, që kanë një plan, por nuk kanë financim. Të gjithë ata e kanë derën e hapur në këtë super program sepse do t'i financoj me kredi të butë dhe mbështetje me garanci qeveria shqiptare. Deri në 2 milion euro. 70% kolateralit të garantuar. 10% periudhë lehtësuese. Pra, në bankat e nivelit 2 mund të adresoheni për të parë mundësinë e dyfishimit të ndërmarrjes suaj, të sipërmarrjes suaj. Ndërkohë që në faqen e Ministrisë së Ekonomisë dhe Inovacionit, në website, ka edhe një adresë ku mund të drejtoheni për të marrë më shumë shpjegime. Dhe vetëm gënjen dhe mashtron popullin, thot ky gazmor, tamam gazmor shkëmbi, edhe gazmor edhe shkëmb. Pra edhe koka shkëmb, edhe ha hi. Jo i dashur jo. Unë as nuk mashtroj, as nuk gënjej. Unë punoj për ty. Punoj për familjen tënde, punoj për të gjitha familjet shqiptare, sepse këtë detyrë më ka dhënë shumica e shqiptarëve. Dhe për mua flet puna, për mua flasin faktet, për mua nuk flasin fjalët e panumërta dhe për më tepër nuk flasin sharjet. Sharjet e urrejtësve besnik për mua janë prova që jam duke bërë diçka që ja vlen. Kështu që keq për ty dhe keq për gjithë ata që jetojnë duke sharë, duke përdorur fjalët më ekstreme, më të ulta, sikur janë duke ndarë buzëqeshje dhe mersillje. Gjuna, shumë gjuna. Ajo që unë di të them është që paketa e maleve është gjëja që i ka munguar njerëzve që kanë të drejtë të gëzojnë pronën e tyre dhe ta kthejnë atë në një burim mirëqenie. Kjo është paketa e maleve. Dhe këto janë argumentat dhe faktet. Zhurma, llafet dhe akuzat, shpifjet, sharjet vetëm mjegullojnë sytë atyre që merren me to apo zhyten në to. Paketa e maleve do të jetë një histori e madhe suksesi e Shqipërisë dhe shqiptarëve për të ba Zvicrën e vogël të Blertës. Ne po ja them përsëri me dialektin e maleve. Okej. Kështu që po shkoj për theth. Aty ku realiteti i hedh poshtë të gjitha aguridhet dhe broçkullat që thuhen për mënyrën se si mund të zhvillohet ekonomia e maleve. Aty ku realiteti tregon se njerëzit që punojnë dhe fitojnë në rastin më të mirë në raport me gjithë këto muhabete kanale sociale, mund të bëhen viktima të sulmeve, siç u bën, të sulmeve më agresive dhe më të ulta mbi djersën e tyre, mbi sakrificat e tyre, mbi gjakun e tyre, mbi ato yjet e përshtypjeve të njerëzve që shkojnë dhe do vazhdojnë të shkojnë, të trokasin në dyert e atyre
ekonomive, të atyre realiteteve, të atyre agroturizmave, të atyre bujtinave. Ato yje ndajnë Shqipërinë e dembelhaneve që duan vetëm lek dhe flasin vetëm për lek dhe nuk lënë gjë pa thënë për të gjithë të tjerët që lekun e fitojnë me punë dhe që e kanë në majtë gojës fjalët më të ulta dhe që shpifin e shajnë për këto. Ato yje janë Shqipëria reale e punës. Ato yje janë Shqipëria që do bahet Zvicra e vogël atje në përmale. Dhe ato yje u sulmuan, u shuan për pak ditë, por u kthyen përsëri dhe shkëlqejnë si shkëlqejnë pikat e djersës të gjithë atyre njerëzve që merren me sipërmarrjen në Shqipëri. Të gjithë atyre njerëzve që krijojnë punë, të gjithë atyre njerëzve që japin punë, të gjithë atyre njerëzve që fitojnë me punë dhe që u bën target. U bën target si shëmbëltyra të një sistemi që disa sorra dhe disa korba duan ta kthejnë përmbys, por nuk kthehet përmbys më ky sistem. Ky është sistemi i garës, ky është sistemi i punës, ky është sistemi i meritës. Natyrisht këtu do ndalem sepse pastaj për çfarë unë kam reflektuar personalisht nga gjithë ajo që kemi parë, nga pasqyra e bulevardit të Flamingove, është temë tjetër dhe do ta ndaj me të gjithë në ditët në vijim. Por ai bulevard është shumë qartësisht i ndarë, për mua të paktën, sepse është i ndarë për historinë. Historia e Flamingove është historia e Shqipërisë së re. Ndërsa historia e sorrave dhe e korbeve që e kanë marrë peng përfundimisht dhe e kanë kthyer në një shëmbëltyrë simetrike me jashtënxjerrjen e asaj opozitës që tani stihet më ku është, nuk ka asnjë lidhje me historinë e të ardhmës së Shqipërisë. Është vetëm e shkuara që vjen në forma shumë të rrezikshme dhe shumë të shqetësuese, po të shohim historinë. Ekstremet e majta dhe djatha që vinë për të sjell më të keqen për një vend, përmes sharlatanësh, përmes delirantësh, përmes ignorantësh dhe përmes dështak zëmrakësh të pangushtueshëm. Janë dy histori të ndara. Paketa e maleve është historia e të ardhmes. Investimet e mëdha janë historia e të ardhmes. Shqipëria që duhet ta çojë prodhimin e përgjithshëm kombëtar nga 27 miliardë, e kemi pasur më pak se 10 miliardë kur kemi nisur këtë detyrë. Në 35 miliardë brenda këtij 10 vjeçari, deri në 2030, është historia e të ardhmes. Këta që bërtasin për një Shqipëri që u dashkatjet vetëm me shqiptarëve, për një Shqipëri ku nuk duhet të ketë huaj, janë më e keqja që mund të ndodhi këtij vendi. Kaq keq Shqipërisë nuk ja kanë bërë as ata të tjerët që u tretën nga bulevardi dhe janë mbyllur atje në kuvlitë e kuvendit dhe vazhdojnë ulërasin, sepse janë të mbaruar. Gjithsesi, do t'ju informoj në vijim për shumë çka, por edhe një herë shumë respekt për flamingot që më kanë mësuar shumë edhe më kanë bërë të mendoj thellë. Dhe vetëm refuzim dhe madje përveç refuzimit edhe neveri për ata që janë sorra dhe korbat
e mbledhur të këtij vendi dhe që ulërin, që shajnë, që këndojnë vulgaritete në kor dhe ju duket se po ndryshojnë botën. Asgjë nuk ndryshojnë ata. Dhe asnjë shans nuk do kenë këtu në Shqipëri. Dakord? Ja dhe Raimonda Kamberi. Raimonda Kamberi, mashtruesi e thot. Po pse më Raimonda? Për çfarë? Për çfarë? Për Shqipërinë që sot nuk ka të krahasuar me Shqipërinë që ishte kur unë mora detyrën, për ato jam mashtrues. Ja dhe një tjetër që nga dhe adashim ky Edi Uka. Edi Uka. Nëse ju përshëndes gjithë se edhe ju shqiptar jeni. Keni humbur rrugën, por ne nuk ndryshojmë rrugë për rrugën tuaj të humbur, po do bëjmë çmos t'ju marrim gjithë në rrugën tonë.